Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Punimet për rehabilitimin e një rruge në zonën informale të ishkënetës në Durrës kanë sjellë edhe rrezikun e ndotjes së ujit të pishëm. Rreti shpërndarës i ujit është të dëmtuar duke bërë që një pjesë e zonës që prej një jave të mbetet pa u furnizuar, por banorët ndjehen të rrezikuar edhe të friksuar për shëndetin e tyre për shkak të përzierjes së ujrave të zeza me ujin e pishëm. Pavarësisht apelit të tyre, deri më tani nuk është marrë asnjë mas parandaluese. Problemet në zonën e ishkonetës në Durrës tashmë janë të pashmangshme. Si për ironi të fatit, fatkeqësisht ky komunitet përballet me shqetësime nga më të ndryshmet çdo ditë. Një prej tyre është edhe përzierja e ujrave të bardha me ato të zeza. Punimet që po bëhen në rrugën Porto Romano në këtë zonë kanë dëmtuar rritin e ujësjellësit dhe si pasojë këto familje veç faktit që kanë rreth një javë pa ujë, rrezikojnë dhe nga përhapja e epidemive të ndryshme. Një ndër problemet kish këtu që po shërben firmat, na bëjnë investimin, na përzin ujrat e zeza me ujrat e bardha. Më duket sikur një diçka jo normale. Sa ditë keni pa ujë në shtëpi? Po në kam një javë. Problemi i kryesor është puna ujit që kemi 5 ditë edhe me firmën që ashtu rregullu rrugën, është gjithë ajo e ujit sjellshëm, ujit pishëm, ka 5 manikota deri këtu. Me fjalë nga 400 metra ka 5 manikota që ka 5 ditë, 6 ditë që përzihet ujit i zi me ujin e bardhë. Edhe nuk është problemi që nuk do rregullohet ajo manikota, po është problemi që do ketë një epidemi, do hapet një epidemi edhe ku do vemi. Sa ditë keni pa ujë? 5 ditë kemi pa ujë. A, di shojmë qesme dhe dy s'ka pikujësit. Edhe ke frikë, edhe e ju që vjenë, ke frikë të pishë, të mushi së është i përzim me fekale. Ne kemi shumë probleme me rrugëte, me ujë, kalezime, edhe me ujë të pishëm, ka me thanë 2 mujë, 3 mujë pa ujë që jemi pa pishëm. Du mujëtin të regulojnë, se në kanë bitur banjët. Janë daluar, po është edhe gjithë skullina janë bitur. Pra ndaj shtetit të regulloj dhe të mirë, jo të rrim prapën të mbitemi. Si pas banorve, punimet në këtë rrugë ka nisur që në muaj nëndorë të vitit 2014 dhe afati përfundimit të saj ka qënë brënda 60 ditve. Por nga ky afati përcaktuar nga firma fituese, kanë kaluar më shumë se 120 ditë. Ky komunitet nuk kërkon asgjë më tepër, verse kushtet minimale për një jetesë normale. Plazhi i Durrësit është zona bregdetare turistike më e madhe në vend e cila pret mira pushues, por ndonë se në ndajnë edhe pak javë nga ngroja e motit masat përgatitore për këtë sezon ende nuk kanë filluar të duken. Në fakt, krejt e kundër ta kanë ndodhur. Para pak kohësh për gjatë bregdetit, u ndërmor një aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje dhe mbetjet inerte ende nuk janë pastruar. Pirgje gjigante me mbetje inerte për gjatë vijës bregdetare në Durrës. Rreth 2 muaj më parë nga Inspektorati Ndërtimor Urbanistik, nisi një aksion për prishjen e lokaleve dhe godinave një kaqe, për edhe shtesa pallatesh apo shkallë që kishin zaptuar trotuaret dhe hapësirat publike në segmentin nga ura e Dajlanit në Plepa. Ende pas kësaj periudhe, të gjithë ne përballemi me grumbull inertesh. Kjo është zona e plazhit, një nga më të frekuentuarat gjatë sezonit të verës, nga mira pushues, por nëse dia ata përpara syve kishin një objekt, sot duhet të bëjnë kujdes kur të kalojnë, pasi veç inerteve në toka dhe shumë e kurishte. Mbajtja pastër e ambientit është detyrë dhe obligime çdo qytetari. Ajo që vihet re është që vërtet u nis një aksion për prishjen e këtyre ndërtimeve dhe krijimin e hapësirave në plazh. Por pse një punë e nisur nuk përfundon me rezultate pozitive deri në fund të saj? Niset një punë dhe lihet përgjysmë. Zona e plazhit nuk përballet vetëm me këtë problem. Shqetësimet në të janë me dhjetra. Afrimi i çelës së sezonit turistik dhe neglizhenca e pushtetit lokal karshi këtyre fenomeneve, duket se do të bëjnë që dhe këtë vit, pushuesit të cilët frekuentojnë plazhin ton, të mos kalojnë pushime të bukura dhe të largohen me opinione jo pozitive. Infrastruktura e brendshme urbane e lagjeve të qytetit të Durrësit lë shumë për të dëshiruar. Ky problem është bërë shpesh objekti kronikave tona të lajmeve në cilat kemi sjell shqetësimin e vazhdueshëm të qytetarve. Sot ne ishim në një blok banimi në lagjen 10 ku rrjeti i kanalizimeve është i dëmtuar dhe rrugët kanë degraduar plotësisht.
Një blok rrugësh dhe rrugicash në lagjen 10 të Durrësit vuajnë prej vitesh mungesën e investimeve nga ana e pushtetit vendor. Është një zonë e gjendur në një prej lagjeve më të vjetra të Durrësit, diku një prej zonave më të gjelbëruara të këtij qyteti. Mungesa e kanalizimeve dhe gjendja mjaft e rënduar e infrastrukturës rrugore këtu mbeten ndër shqetësimet kryesore të banorëve, të cilët shprehen tepër të zhgënjur nga ky realitet, duke i kujtuar pushtetarëve se kujtohen për ta vetëm në fushat elektorale, ku dhe premtimet nuk kanë munguar, por prej vitesh asgjë nuk është bërë. Ta kur vjen e bën fushat, në radh pakon me bë rrugën e premtojnë rrugën. Bëjnë fushat për të bë rrugën. Edhe ku vjen puna, mora 4 vjetës bëjnë asë rrugës, gjo, asë kanalizim, e shëfë këtë rrugët, e shëfë të lomë aty. Jenë hale këtë me njëri. Ta i në ure zezë. Sa ko ka që është në këtë gjëndje? 20 vjetë. Kështo është. Për rrugën tonë, i mësoj që ka shku disa herë në komune, atjetë të bashkia, kanë thënë do vim, por nuk është bërë asgjë. Vetëm kur kanë votat vinë. Këtu mender jush, kur hapën gropët të kodra, merë dhe menderje gjithë. Bëhet lumë, nuk kemë, fmi tonë vujnë kur shkënë shkollë. Sa ko ka në këtë gjendje? Po ka ko, në fakt, ka ja 5 vjetë. A është interesuar dikush nga bashkia? Kanë ardhë, kanë thonë do bëjmë punë dhe asë gjithë kanë thonë. Aqë vujmë që s'ka ka të shkojmë onë dyjotë, aqë vujmë, që edhe fshati se ka këtë rrugë. Edhe bajat e ne mrapa, më qofë kush ka ardhja bëngjeni, s'ka bo më grapa, për i ka një shu gjem rrugë, në garu zotë i fmitë e në vetë. Sa ko ka që e vuni këtë gjëndje? Shumë koka, që të themë në ty? Êshtë interesuar t'i kush? Asë një, dërë të shi, asë për rrugën, asë për bajët. Vinë, morën vatët e në kjofë që shlo është thotë. E kësho. Ka qenë më mirë, për ta një është degraduar fare, nuk e dim do më thënë nëse do në premtojnë të në regulojnë do më thënë me këto zjedhjet. Sa ko ka që është në këtë gjëndje? Një vit e gjysëm, ka. A është interesuar dikush? Asë një së është interesuar, një dyrë raste e kanë bushur vetë të familjarët që janë këtu afer, edhe asë një zdo di njëri fare, po fjeshtë mundohen që të mbajnë se cilin nga pak, po. E mira është të vinin që këdorë. Kë rrugë shifët është për faqet zizë, kjo kërbje shi, mushet për dalin gjithë unë atë zizë. Sa ko ka që është në këtë gjëndje? Unë kam 10 vjetë dhe 10 vjetë në shofë vetëm ujë në gjizë, tuk e më shërruga komplet, tuk e shku dhe në postë, dhe në mjëllë dhe në përshpia. Dhe asë kush nuk është interesuar? Asë njëri. Ju zërin e keni ngritur? Po, kanë shku këto kom shite dhe asë njëri se ka që kokën, falë. Në vje keqë, po isha do zotin në ndimën. Në ndimën ju si televizion, pas edhe ne do shkim të ankomi, ke këto. Kjo rrugë si që shifë në dhe vetë është një gjendje katastrofike dhe kemi marë premtime nga kryebashkiaku kur pati nevojë për votat e kësaj lagje, që do rregullon të paktën këtë kanalin këtu për Pallnesh, sepse janë gjithë ujet e zeta që vinë nga kodra dhe dalin në rrugë kryesore. Mirë po, sa që si që shifni nuk ka ndryshua si gjo. Rruga nga këtë po, ajo që ka qenë para 4 vitesh. Për një kanal që për një shpenzim shumë, po thuj që me fonde shumë të paktën, nuk arritu, nuk u bëhet, nuk bëhet fjalë më për shtrime tjera. Kupton që ku kemi përfundu? Shumë keq. Imi të shkëngjim totalisht me këtë situatë. Një situatë e tillë e degradimit infrastrukturor në shumë zona, madje edhe në lagjet tradicionale të qytetit, kërkon projekte të reja zhvillimi urban dhe një tjetër vizion të artës së shtrirjes së investimeve publike. Violinisti i ri por shumë i talentuar Cristian Gusho ka zgjedhur Durrësin për koncertin e tij recital në mjediset e Odeonit të Pallatit të Kulturës mes një grupi miq dhe art të dashësish në shoqërinë e pianistes senior Rodina Ciko. Me virtuozitetin e tij ai ka treguar qartë se premton të jetë ndër violinistët e së ardhmes. Violinisti Cristian Gusho ka mahnitur të pranishmit me një koncert recital shëqiruar në piano nga emir njohëra Rodina Ciko. Cristian Gusho, një djalë i ri nga Vlora, i cili tani studion në vitin e parë në Universitetin e Arteve në Tiran, që herët ka treguar talentin e ti duke qenë ndër instrumentistët e rinjë më premtues. Në mbështetje të ti kishte ardhur edhe profesori Gianni Ciko, i cili i bëri dhe një hyrje të shkurtër, si për violinistin, ashtu edhe për repertorin me cilin ai u paraqit. Një nga një, me pjesët që ja i ka luajtur, herë më nga dalë e herë më shumëri dhe me temperament, i riu kapi vëmendjen e miqve dhe ardashtve tëftuar duke fituar edhe duartrokitjet e tyre. Koncerti recital u zhvillua në mjediset e Doonit Nikolin Gjoja në Pallatin e Kulturës në Durrës, por ky nuk do tjetë recitali i fundit i këti violinisti. Durrësi ishte vetëm etapa e pare koncerteve të ti,
në për disa qytete të vendit. Në mjediset e Pallatit të Kongreseve në Tiranë është zhvilluar sot mbledhja e përbashkët e qeverisë shqiptare dhe asaj kosovare. Mbledhja është drejtuar nga dy kryeministrat respektivisht Edi Rama dhe Isa Mustafa. Krahas një numri marrëveshjes dypalshe, të cilat do të nxisin edhe më tej marrëdhëniet mes dy anëve të kufirit, në qendër të mbledhjes së përbashkët ishte koordinimi i procesit të integrimit evropian, ku asnjëri prej dy shteteve të mos mbetet prapa. Qeveria shqiptare dhe ajo kosovare kanë zhvilluar mbledhjen e tyre të dy të përbashkët, mbledhje kjo e zhvilluar në Tiranë. Kjo mbledhje erdhi pas asaj të zhvilluar vitin e kaluar në Prizren. Bashkëpunimi ekonomik dhe integrimi evropian ishin temat kryesore në agjendën e saj. Kryeministri Edi Rama, që në krye të herës ka sqaruar faktin se rritja e bashkëpunimit Shqipëri-Kosovë dhe këto mbledhje të përbashkëta nuk duhet të lënë askënd pa gjumë. Rama tha se realiteti është themeli i marrëdhënieve mes dy vendeve. Dy vende këto të ngritura mbi një tokë, të përbëra nga një popull, dhe që ëndrrën e përbashkët bashkuese kanë integrimin në bashkimin evropian. Kosova dhe Shqipëria kanë zgjedhur politikbërjen në bazë realitetesh. Realitetin e një toke, të një populli dhe të një ëndre. Një tokë që për politikbërjen reale është një teren i pakufishëm bashkëpunimi, një hapësirë që i ofrohet çdo kujt, një rrugtim që bëhet çdo ditë e më i përbashkët. Një popull që për politikbërjen mbi realitete është një bashkësi qytetarie dhe qytetarësh, të lirë të qarkullojnë, të shkojnë dhe të vinë, të ndërveprojnë dhe të sipërmarrin, të begatojnë në paqe dhe në ndërvartësi të plotë. Sa për ëndrën tonë, bashkimi kombëtar, përmes bashkimit evropian, politikbërja mbi realitete e ka urtësi dhe frymëzim të sajnë të përhershëm. Në këtë pikë, sa i përket integrimit në bashkimin evropian, Rama shtoi se regjimi i vizave me Kosovën duhet të hiqet sa më shpejt që të jetë mundur. Mosheqja e vizave për qytetarët e Kosovës është një paradoks i madh. Në raport me të shkuarën e erës të Kosovës, kur sidoqoftë njerëzit e asaj toke mund të lëviznin lirisht drejt Evropës. Ndërkohë që regjimi i sotëm i vizave e ka kthyer Kosovën në një enklav dëshpëruese të burokracisë evropiane. Ne e kemi thënë dhe da themi kudo dhe kurdo që na jepet rasti. Regjimi i vizave sot në Kosovë është një padrejtësi cinike ndaj Kosovës dhe kjo padrejtësi duhet marrë fund një orë më parë. Ndërkohë, kryeministri kosovar Isa Mustafa u ndal në nxitjen e marrëdhënieve ekonomike duke bërë thirrje që të ulen sa më shumë barrierat mes dy vendeve. Vlerësoj se marrëdhëniet tona ekonomike ndërmjet vendeve tona kanë mbetur më mbrapa nga marrëdhëniet në fushat e tjera. Problemet e tilla nuk mund zgjidhen as vetvetë, as me idealizmin romantik, i cili është i rëndësishëm për ne, por nuk mund të jetë rregulluesi kryesor që garanton marrëdhëniet harmonike mes nesh. Sistemi që ne bashkarisht po krijojmë eliminon subjektivizimin dhe subjektivizmin për pengimin e qarkullimit mallrave dhe shërbimeve në kohë reale. Dy ekonomitë dhe bizniset tona nuk do të ta konsiderojnë njëra tjetrën si konkurrentë. Në mbyllje të kësaj mbledhje u nënshkruan njësër marrëveshjes dypalshe, ndërkohë që u hodhën edhe piketat për sfidat e tjera në të ardhmen. Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetin ka pranuar kërkesat e përfaqësuesve të opozitës dhe teksa përcaktoi shtyrjen e mbledhjes për ditën e mërkurë, vendosi që mbledhja të ishte e hapur për mediat. Deputeti demokrat Eduard Halimi tha se transparenca ndaj qytetarëve është shumë e rëndësishme, ndërkohë që seanca dëgjimore me deputetët, të cilëve është kërkuar të hiqet apo kufizohet imuniteti, kanë qenë gjithmonë publike. Njëkohësisht pritet që në mbledhjen e së mërkurës të diskutohet edhe kërkesa e opozitës për heqjen e mandatit të deputetit socialist Koço Kokdhima. Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetin u mbledh sot për të shqyrtuar kërkesën e prokurorisë së përgjithshme për heqjen e mandatit deputetëve Tom Doshi dhe Mark Froku. Kërkesa e parë kishte të bënte me publicitetin e
kësaj seance të këshillit, bazuar kjo në rregulloren e parlamentit, bazuar gjithashtu dhe në një standard të vendosur gjatë gjithë këtyre viteve në parlament, ku seanca dëgjimore me deputetët, të cilët i është kërkuar të hiqet apo kufizohet imuniteti, kanë qenë gjithmonë publike. Standardi i transparencës sa asaj që ndodh në kuvendin e Shqipërisë ndaj qytetarëve është një standard krucial për funksionimin e parlamentit. Çështja e dytë, proceduriale, kishte të bënte me kërkesën e bërë edhe në seancën e kaluar nga zoti Ristani për vendosjen në rendite edhe të një deputeti tjetër për kufpërheqjen e mandatit të deputetit tjetër, të deputetit Kokdhima, pasi është po ky këshill i cili vendos edhe lidhur me këtë kërkesë, në mënyrë që të mos kemi dy standarde lidhur me çështjen e transparencës. U arrit në konkluzionin se seanca e radhës do të jetë ditën e mërkur, do të jetë në pranim të medias, pra deputetët të cilët i kërkohet nga prokuroria të arrestohen, kanë të drejtën e tyre për të dëgjuar në mënyrë publike në këshillin e rregullores. Do të njohim me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Afrimi i sezonit turistik ka bërë që institucionet publike në bashkëpunim me grupime të ndryshme të shoqërisë civile në Saran dhe Delvin të ndërmarrin një aksion të gjerë mbar qytetar për pastrimin e mjedisit. Aksioni është përqendruar në pastrimin e Bregdetit nga mbetjet e ndryshme urbane, ndonse nuk janë lënë pas dore edhe zonat urbane të dy qyteteve. Krahas pastrimit, organizatorët e kësaj lëvizje synojnë që aksioni të shërbejë edhe si sensibilizim për nevojën e ruajtjes dhe bajtjes pastër të mjedisit. Në kuadër të programit të ndërgjegjësimit të publikut në mbështetje të menaxhimit të mbetjeve dhe fillimit të operimit të landfillit të Bajkajt në Palavli, ditët e fundit në qytetin e Delvinës dhe atë të Sarandës janë organizuar aktivitete ndërgjegjësuese në lidhje me mirë menaxhimin e mbetjeve. Në këtë aktivitet merrin pjesë mësues dhe nxënës të shkollave të nëntëvjeçare të qytetit, vullnetarë të organizatave të mjedisore si dhe qytetarë të ndryshëm. Qëllimi dhe synimi i këtij aktiviteti ishte transmetimi mesazheve të ndërgjegjësuese nëpërmjet organizimit të pastrimit në rrugët kryesore të qyteteve. Mësues, nxënës dhe vullnetar të pajisur me doraçka dhe qese mbetjesh kanë grumbulluar mbetjet e hedhura vende pa vend në rrugët kryesore të qyteteve të Delvinës dhe ato të Sarandës, në zonën e plazhit e të tjerë. Drejtuese e këtij programi, Eldisa Zhebo, do të shpresh për televizionin ton. Sot kemi një aktivitet ndërgjegjësues me nxënësit e shkollave të nëntëvjeçare të rrethit të Sarandës dhe kemi konkretisht nxënës të shkollave të klasave të 6-ta dhe të 7-ta të shkollës Adem Sheme. Kemi edhe vullnetarët të shkollës Antoni Athanas në Sarandë. Programi i ndërgjegjësimit të publikut është pjesë e menaxhimit të integruar dhe mbështetjes së pastrimit të gjithë zonës bregdetare të jugut të Shqipërisë, dhe në mbështetje të menaxhimit të mbetjeve të ngurta për fillimin e operimit të landfillit në zonën e Bajkaj Palavli. Qëllimi vetëm i këtij aktiviteti dhe i vetë programit të ndërgjegjësimit të publikut është që qytetarët e Sarandës të kthejnë syt nga qyteti tyre, të ndryshojnë mentalitetin në lidhje me mbetjet, një problem kaq i prekur për mjedisin në mbar Shqipërinë. Mesazhi është: mbajni mjedisin të pastër dhe të shëndetshëm. Bëj një veprim të thjeshtë dhe qytetar. Hidhi mbetjet në kazan. 5 persona nga Klosi, të cilët u arrestuan në flagrancë duke trafikuar një sasi të konsiderueshme lëndë eksplozive, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ky ishte vendimi i marrë nga gjykata e faktit në Matë, ndërkohë seanca e vendosjes së masave të sigurisë është zhvilluar me dyert të mbyllura me qëllim që të mos zbulohen sekretet hetimore.
Gjykata e rrethi gjyqësor mat vendosi sot masën e sigurisë burg pa fat për 5 persona të arrestuar 3 ditë më parë, të cilët u kapën me 10 kg dinamit, 500 kapsola dhe 160 metra fitil zjarr përcjellës. Burime të sigurta informacioni bëjnë me dije se policia dhe prokuroria kanë zbardhur plotësisht skemën e trafikimit që 5 personat nga bashkia e Klosit dhe komuna e Suçit. Mësohet po ashtu se strukturat e specializuara kishin infiltruar një person tjetër për të kapur 5 shtetasit matian. Njeriu kyç që grumbullonte dinamitin, kapsolat dhe fitilin zjarr përcjellës, ka treguar para gjykatës mënyrën se si një shtetas nga Durrësi e kishte rekrutuar dhe i kishte kërkuar sasi të mëdha lëndësh plasëse, me pretendimin se i duhej për gjueti peshku dhe se do të blinte një minjer në Martanesh. Me gjithë përpjekjet e avokatëve mbrojtës të 5 shtetasit arrestuar në aksin Nacional Klos Burel, kanë mbetur në burg pa afat. Madje një person tjetër është shpallur në kërkim policor, pasi mendohet se është pjesë e rrjetit të personave që morën sot masën e sigurisë burg pa afat. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Dy punëtor kanë mbetur të plagosur rënë në bari pasi skela ku ata ishin duke qëndruar kishte pësuar defekt duke rënë nga një lartësi prej më shumë se 10 metrash. Punëtorët janë dërguar në spital, ndërkohë që autoritetet kanë nisur hetimet për të zbardhur detajet e aksidentit me qëllim zbulimin e shkeljeve të kushteve të sigurisë teknike në punë. Siguria në punë dhe masa dhe domosdoshme për të parandaluar aksidentet janë sjell përsëri në qendër të vëmendjes pas plagosjes së dy punëtorëve në një kantier ndërtimi në qytetin e Barit. Punëtorët ishin pjesë e një kompanie ndërtimi e cila ishte duke rehabilituar një ndërtesë të vjetër. Ata gjendeshin në majtë të një skele të varur duke punuar për riparimin e fasadës së jashtme të ndërtesës. Krejt papritur skela është shkëputur duke rënë në tokë nga një lartësi prej mbi 10 metrash. Punëtorët kanë marrë plagë të rënda në formën e frakturave të shumta dhe shembjeve në organet e brendshme. Ata janë dërguar me njëherë në spital ku ndonë se jashtë rrezikut për jetën, ndodhen në gjendje kritike. Si pas mjekve, fakti se ata mbani në kokë skafandrat mbrojtse u ka shpëtuar jetën. Me gjitha të mbetet për të zbardhur arsye e këti aksidentit të rënd që mund t'i merë të jetën edhe në një kalimtari në trotuarin pra ndërtesës. Në vendjari kanë bërritur me njëherë edhe karabinierët të cilët kanë njësur hetimet për shkelje të regulave të sigurimit teknik në punë. Hetimet do të zbardhin nëse aksidenti ishte gabimi dy punëtorëve të cilit manëvronin skelen e varur, apo ishte shkak i pajisjeve me defekt të cilët nuk ishin kontrolluar siç duhet. Ndërsa hetimi vazhdon, aksidenti kanë nxjerrë në pa dhe domosdoshmërinë për masat e vazhdueshme për të shmangur aksidentet në punë. Kryeministri grek Alexis Tsipras pritet të mbërrijë në Berlin për vizitën e tij të parë zyrtare në kryeqytetin gjerman. Kjo vizitë është nxitur edhe nga vazhda e mosmarrveshjeve mes Athinës dhe kreditorëve të eurozonës, udhëtim ky i cili në media është paraqitur edhe si një lloj përballje greko-gjermane. Nga ana tjetër duket se mbështetësit e kancelares gjermane Angela Merkel kanë shfaqur hapur dyshimet mbi qeverinë e re greke, ku shumica beson se Athina nuk po e merr seriozisht borxhin prej 240 miliardë eurosh. Vizita e parë zyrtare në Gjermani e kryeministrit grek Alexis Tsipras ka rritur tensionet e krizës në Greqi. Kjo në saj të vazhdës së mosmarrveshjeve mes Athinës dhe kreditorëve të eurozonës. Udhëtimi është portretizuar në disa media si një përballje perëndimore. Mbështetësit e kancelares gjermane Merkel kanë shfaqur hapur dyshimet mbi qeverinë e re greke, ku shumica beson se Athina nuk po e merr seriozisht borxhin prej 240 miliard eurosh. Gjatë një takimi i cili u zhvillua ditën e djeshme mes dy ministrave të jashtëm të dy vendeve, mund të kenë shtuar edhe më tej tensionet me Greqinë, që kërkoi sërish dëmshpërblimet e pushtimit gjerman gjatë luftës së dytë botërore. Berlini nga ana e tij thotë se është i vetëdijshëm për përgjegjësinë historike të Gjermanisë, por nguron të lidhë ato me politikën e eurozonës. Nëse kjo e fundit nuk do të japë së shpejti ndihmë ekonomike Greqisë, për Athinën do të jetë e pamundur që të përmbush detyrimet e saj mbi borxhin, përfshir pensionet dhe pagat. Kjo është ajo çka shkruan kryeministri grek Alexis Tsipras në një letër të dërguar kancelares gjermane, të bërë publike nga Financial Times
Letra është shkruar më datën 15 mars, para se kancelaria Merkel të ftonte Cipras për një takim ball për ball të planifikuar për sot në mbrëmje. Në letër kryeministri grek shpreh se ndiej detyruar të zgjidhet mes pagesës së kredisë ndaj kreditorëve europian dhe shpenzimeve për ndihmën sociale ndaj popullit të tij. Sipas Cipras, Athina mund të gjendet me arkat bosh para fundit të prillit e për këtë fajson më tepër Bankën Qendrore Europiane, që ka limituar Greqinë për emetimin e letrave me vlerë me afat të shkurtër, sesa autoritetet e eurozonës për mos shtyrjen e ndihmës ekonomike dhe për 4 muaj të ardhshëm. Vendet përfaqësuese të Bashkimit Evropian refuzojnë të japin para Greqisë deri në paraqitjen e një paketë reformash ekonomike të pranueshme dhe të zbatueshme. Konservatorët në Francë, të drejtuar nga Nicolas Sarkozy, kanë arritur një fitore sa të rëndësishme, aq edhe të paparashikuar. Franca zhvilloi zgjedhjet vendore dhe sipas të gjitha sondazheve, fitoria duhet i buzëqeshte Frontit Kombëtar, por rezultatet e para tregojnë se Bashkimi i Lëvizjes Popullore i ish presidentit Sarkozy ka zënë vendin e parë me rreth 30% të votave, ndërsa nacionalistët e Frontit Kombëtar kanë siguruar vetëm 25%. Në vend të tretë kanë zbritur socialistët e presidentit François Hollande, duke konfirmuar kështu edhe uljen e popularitetit të tij. Nicolas Sarkozy, ish presidenti francez, ka fituar zgjedhjet lokale në Francë. Pritshmëritë e sondazheve në Francë u përmbysën pasi Partia e Qendrës së Djathtë e ish presidentit Nicolas Sarkozy dhe aleatët e saj triumfuan në raundin e parë të zgjedhjeve lokale përballë ekstremistëve të djathtë. Lëvizja e Bashkuar Popullore siguroi 30% të votave kundrejt partisë Frontin Nacional të Marine Le Pen, që u rëndit e dyta me 25%, ndërkaq socialistët e presidentit aktual Hollande u renditën të tretët me vetëm 21%. Francezët votuan për zgjedhjen e përfaqësuesve të 101 departamenteve ose konteve. Rezultatet tregojnë se në raundin e dytë më 29 mars do të përballet Lëvizja e Bashkuar Popullore me Frontin Nacional dhe Sarkozy ka paralajmëruar se nuk do të ketë aleancë mes tyre. Në fjalimin përpara mbështetësve, ish presidenti u shpreh se zgjedhjet treguan se francezët e duan ndryshimin dhe u bëri thirrje votuesve të mobilizohen për raundin e dytë. Pas rezultateve të dobta të socialistëve, Le Pen nuk nguroi të bënte apel kryeministrit Manuel Valls të dorëhiqet, pasi zgjedhjet sipas tij treguan forcimin e së djathtës ekstreme përmes një vote masive. Në zgjedhjet e shkuara, votuesit e partive rivale kanë bashkuar votat në raundin e dytë për të mbajtur të djathtën ekstreme jashtë qeverisjes. Është bërë sot publike lista e 23 lojtarëve të cilët do të përfaqësojnë kombëtaren shqiptare të futbollit në ndeshjen e së dielës ndaj Armenisë, ndeshje kjo e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian të futbollit. Në listën e shpallur nga trajneri Debiasi ra në sy thirrja dy futbollistëve të rinj, Arlinda Jeti dhe Naser Aliu, për të cilët ndeshja ndaj Armenisë do të jetë edhe deputimi i tyre i parë me kombëtaren kuqezi. Trajneri i kombëtares shqiptare Gjani Debiasi ka publikuar sot listën e 23 lojtarëve të gatshëm për ndeshjen kundër Armenisë që do të luhet të dielën në stadiumin Elbasan Arena, e vlefshme për eliminatorët evropianit France 2016. Nga lista e bërë publike nga ana e teknikut italian, bie në sy ftesa për Arlinda Jetin dhe Naser Ali, të dy futbollistë të Bazelit. Ky i fundit i dhën hua tek Vaduzi, një tjetër skuadër e Superligës Zvicerane. Ndërkohë Debiasi rikthen në ekip edhe futbollistë si Meha, Basha, Sadiku, të cilët nuk kanë qenë të grumbulluar në ndeshjet e fundit për shkak dëmtimesh. Gjithashtu rikthehet edhe Shkëlzen Gashi, që po kalon një formë të shkëlqyer me Bazelin, duke shënuar rregullisht për këtë ekip. Portier të thirrur janë Etrit Berisha, Alban Hoxha dhe Orges Shehi. Mbrojtës: Ansia Golli, Arlinda Jeti, Naser Ali, Lorik Cana, Debatik Curi, Elsed Hysaj, Andi Lila dhe Mërgim Mavraj. Mes fushor të thirur janë Armir Abrashi, Migjen Basha, Ervin Bulku, Ergys Kache, Burim Kukeli, Ermir Lenjani, Alban Meha, Ledjan Memushaj, Valdet Rama, Odise Roshi, Herolin Shala dhe Taulan Gjaka. Ndërko sulmues janë Bekim Balaj, Sokol Cikaleshi, Shkëlzen Gashi, Armando Sadiku dhe Hamdi Salihi. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.